الله الله يا ربي الله الله ومن قلبي علت وضه كده من الها صلى الفجر ولفف مصر وحواليها الله الله على الأزهر الله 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 أكبر أم الدنيا كمن وأكثر لو قلت وصفها أنا مش حنصفها وكفيها الله الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. فلندرويم اللهم لفدي بلوت ذا درغويم صلوات ذا سلام بمحمد عليه السلام بفاميليا نتي تندرشم بشوكة تي في سنك ذا بجيثة تاتي أباسوين روغة نتيرة درين ديتنا جيكيمت. Shikues të ndershëm të cilit në ndiqni në përmjet ekraneve të televizionit ART, ju dëshirojmë mirëse ardhje në ligjeratën e radhës nga emisioni Aty ku burojnë virtytet, dhe me të cilin kemi për qëllim që këto qaste të bekuara të muajit Ramazanit t'i kalojmë së bashku duke e mësuar fejnë Allahut Subhanahu wa Taala, duke i shtuar diturit tona dhe duke përfituar dhe kaluar momente me të cilët do të jemi krenar kur ta takojmë Allahun e lartësuar dhe kur ta japim llogarin para ti. Ligjerata e radhës ka të bëj me virtytet e Muhamedit alayhi salam, me veçoritë e tij fizike dhe të fizionomisë së tij dhe me veçoritë e tij e karakterit dhe personalitetit të tij. Askush prej njerëzve në të kaluarën, të tashmen dhe të ardhmen nuk do të arri që t'ja jep hakun kësaj teme dhe të ashtjeloj këtë tem ashtu si që meriton njeriu më i madh Muhamedi alayhi salam, sepse ne jemi shumë të vegjel dhe shumë të parëndësishëm për të pas mundësi, hapsir dhe kapacitet që t'ja japim hakun kësaj teme të rëndësishme. Mirë po, si që thonë djetarët, ajo që nuk arrihet në të rësi, nuk lihet në të rësi. Nëse nuk mundim të arrim synimin ton në të rësi, ne do të mundohemi dhe suksesi vjen prej Allahut Subhanahu wa Taala. Dhe pa dyshim se virtytet e Muhamedit a.s. qofshin ato që kanë të bëjnë me pamjen dhe dukjen e ti, me fizionomin e ti, me aspektin fizik të ti, dhe qofshin ato që kanë të bëjnë me mbrëmësinë e tij, me zemrën e tij, me personalitetin e tij, me sjelljen e tij. Pra ato objektive dhe subjektive, të gjitha këto janë padyshim në nivelin më të lartë të suazave të njerëzores. Nuk dalin prej suazave të njerëzores, nuk hynë në suazat e hyjnores. Mirpo, në suazat e njerëzores janë më të lartat. Janë më të lartat në të cilat ka mund dhe do të mund të arrijë ndonjëherë njeriu. Andaj si i till, duhet që të jemi të njoftuar me ato. Duhet që ta kemi një parafityrim si musliman që jemi për Muhamedin alayhi salam, në mënyrë që të na shtohet dashuria ndaj tij, në mënyrë që të na shtohet dëshira për pasimin e tij dhe në mënyrë që të na shtohet besimi jon në lidhje me të sallallahu alaihi wasallam. Dhe pa dyshim se kjo është detyra e secilit musliman. Secili musliman duhet që ta njohë të dërguarin e tij, sepse po dëshmon për dërgimin e tij dhe dëshmia vjen pas njohjes së një gjëje. Aq mirë duhet ta njohë që dëshmia e tij të jetë sikurse e sheh atë. Sepse kësaj i thon dëshmi. Njeriu mund të dëshmoj vetëm për diçka që e sheh. Andaj edhe shahadeti është quajtur dëshmi, sepse vjen nga dituria e plot dhe nga bindja e thell e besimtarit. Andaj pasi që do të flasim për moralin e Muhamedit alayhi salam, me krijuesin e ti, po edhe me krijesat e ti, pra familja e ti, shokët e ti, po madje edhe kundërshtarët e ti, pasi që këto do t'i shtjellojmë, është e udhës që kësaj t'i parapri një parafityrim i përgjithshëm dhe një shpjegim i përgjithshëm në lidhje me karakteristikat
fizike të Muhamedit a.s. dhe veçorit dhe virtytet e personalitetit dhe të karakterit të Muhamedit a.s. Pasha Allahun dhe vallahi, kjo është një ligjerat e këndshme për atë që ligjeron dhe për atë që e dëgjon atë, sepse po flasim për të dashurin ton Muhamedin a.s. Andaj e janë që së bashku të kënaqemi duke e parafituruar të dërguarin e Allahut, duke i par veçoritë e tij fizike e edhe ato të personalitetit dhe të karakterit të tij. Pyetja e parë që do t'ja bëjmë vetvetes dhe shikuesve ton në këtë ligjeratë është si dukej pejgamberi alayhis salam. A thua si dukej ky njeri? Ky njeri i madh, ky njeri i madhështor, ky njeri lindja dhe jeta e të cilit e ndryshoi tërë botën, e ndryshoi mbar botën, mbar kahjen e njerëzimit pas tij, i cili ishte personaliteti me ndikimin më të madh që ka parë ndonjëherë historia njerëzore. A thua si dukej ky njeri? Këtë më së miri ne përshkruajmë shokët e tij, sahabët e ndershëm, të cilët nuk kanë lënë asgjë të rëndësishme të kësaj feje pa ne e transmetuar neve në mënyrën më besnike dhe më të sakt dhe më precize. Thot Enesi radiallahu anhu, i cili e shërbente Muhamedin a.s. që nga mosha e re dhe i cili kaloi vitet të tëra së bashku me Muhamedin a.s. dhe i cili ishte prej shokve që më së miri e njohin të dërguarin e Allahut, ai thot duke na e përshkruar të dërguarin e Allahut. I dërguari Allahut thot nuk ishte as shumë i lartë, nuk ishte pra tepër i lartë, po nuk ishte edhe shumë i ulët, shtati i tij ishte mesatar. Nuk ishte prej njerëzve me lartësi shumë të madhe që dallohet se është shumë i lartë, po as nuk ishte prej njerëzve me lartësi të ulët e që dallohet se është i ulët. Kishte shtat mesatar. Pra, siç thon dietarët, mesatar që hjek pak ka lartësia. Kur e shikon në mesin e njerëzve është pra nuk është ekstrem, as në lartësi e as dhe padyshim se kjo është më e plota sa i përket lartësisë së njerëzit. Sa i përket lëkurës së tij, thotë Enesi, nuk ishte shumë i zi, e as nuk ishte tepër i bardh, pra dukshëm i bardh, po ishte mes kësaj. Dhe edhe kjo është një veçori shumë e vlerësuar pra tek njerëzit, kur lëkura e tij është mesatare, nuk është as shumë e bardhë, po edhe as shumë e zezë. Thot, nuk kishte flok kaqurela, shumë kaqurela, mirë po nuk i kishte edhe heptem të drejta. Do me thonë, flokët e ti ishin flokët e ti ishin në mes të kaqurelave të shpeshta dhe në mes të drejtave, do me thonë të valzuara. Flokët e ti ishin të valzuara. Dhe këtë hadith e transmeton Buhariu dhe Muslimi nga Enesi radiallahu anhu. Bera ibn Azibi radiallahu anhu, që është prej shokve të pejgamberit alayhis salam, thot, i dërguari Allahut kishte shtat të mesëm, ishte mesatar, ishte i gjerë në mes të shpatullave, shpatullat e ti ishin të gjera, flokët i binin deri në skajin e veshëve. Pra pejgamberi a.s. kur nuk e kryen të haxhin ose umrën, në të cilin rast i qethte flokët e ti, zakonisht flokët e ti i mbante pak si të gjata, pra binin deri në fundin e veshve dhe kujdesej për mirëmbajtjen e tyre dhe për dukjen e tyre sallallahu aleyhi wasallam. Thot kur e pash i veshur në xhybe të kuqe, xhyben apo atë me cilën bështilej e kishte të kuqe, e mban mend pra Bera ibn Azibi këtë qast të jetës nga Muhamedi a.s. thot, as njëherë nuk kam par njëri më të bukur se ai.
as më herët e as më vonë, thot Bera ibn Azibi, nuk kam pa njëri më të bukur se ai. Edhe Aliu radiallahu anhu e thot këtë, Aliu radiallahu anhu, djali i Xhaxhait pejgamberit alayhis salam dhe një prej sahabëve më të dalluar e thot këtë, thot pasha Allahun, as para ti e as pas ti nuk kam par njëri të ngjajshëm me të, pra në aspektin fizik të fizionomisë së tij sallallahu alaihi wasallam. Xhabiri radiallahu anhu transmeton se pejgamberi alayhis salam në një hadith të tij duke e përshkruar se cili pejgamber kujt prej shokve të tij i përngjante më shumë, ka thënë: "Më shfaqen pejgamberët." Pra pejgamberi alayhis salam ju është dhënë mundësia që ti sheh edhe pejgamberët e tij e tjerë dhe të komunikoj me ata, pra me shpirtrat e tyre, dhe t'u asheh pra fizionomin e tyre. Thot dhe e pash Musain a.s. pra prej pejgamberëve të cilët i ka par Muhamedi a.s. është Musai a.s. duke i si burë prej fisit shenua, e përshkroi Musain a.s. si një njeri prej fisit shenua, pra i kishte karakteristikat me të cilët dalloheshin njerëzit e këti fisi. Thot pejgamberi a.s. kurse Isait a.s. Isaut a.s. më shumë i ka përngjar ky shok i Muhamedit a.s. që quhej Urve ibn Mes'udi. Pastaj thot Muhamedi a.s. Ibrahimit a.s. më shumë i ngjaja unë. Pra prej pejgamberve, Muhamedi a.s. i ka ngjar më së shumti Ibrahimit a.s. salatu was salam. Prej pejgamberve, Muhamedi a.s. më së shumti i ka ngjar Ibrahimit a.s. salatu was salam, i cili është stërgjyshi i tij, sepse arabët në përgjithsi dhe fisi Muhamedit a.s. dhe Muhamedi a.s. veçanti rrjedhin pra prej pasardhësve të Ibrahimit a.s. salam. Arabët rrjedhin prej Ismailit a.s. pra dhe konsiderohet Ibrahimi a.s. stërgjysh i pejgamberit ton Muhamedit alayhi salatu wassalam, dhe Muhamedi alayhi salam kishte ngjashmëri më të madhe me Ibrahimin alayhi salatu wassalam. Thot kurse Xhibrilit alayhi salam, thot pejgamberi alayhi salam, ndërsa Xhibrilit alayhi salam kur vinte në formë të njeriu, sepse ju e dini se Xhibrili alayhi salam është melek, engjëll, mirë po një ndonjëherë vinte në formë të njeriu. Vinte në formë të njeriut. Në këtë rast i përngjante më shumë dihjes. Kur vinte Xhibrili a.s. në formë të njeriut, i përngjante më shumë dihjes, i cili ishte një prej shokve të Muhamedit a.s. Po ashtu prej karakteristikave të ti fizike apo prej fizionomisë të ti është se në mes të shpatullave të tij, pra në shpinën e tij, në mes të dy shpatullave e kishte një vend si vul, pra një pjesë të dalluar e cila quhej vula e pejgamberisë, shenjë se ky njeri do të jetë pejgamber, sepse nuk është karakteristik pra e njerëzve të tjerë, andaj dallohet me këtë. Dhe kjo cilësi e tij është përmendur tek njerëzit e mëparshëm, pra tek ehlu kitabët, krishterët dhe jehudit e kanë ditë se pejgamberi i ardhshëm që do të vi, sepse Isa dhe Musa a.s. u kanë treguar se do të vi një pejgamber i cili do të jetë përmbar njerëzit dhe do të jetë pejgamberi i fundit. Dhe prej veçorive që ja kanë përmendur të këti pejgamberi është se në mes të dy shpatullave do të ketë një pjesë të ngritur të lëkurës, pak si të kuqëremt, e cila konsiderohet vula e pejgamberisë, pra veçori e këtij pejgamberi. Andaj edhe Selman el Farisiu, Selmani radiallahu anhu, i cili erdhi prej Persie dhe u mundua që ta gjej këtë pejgamber, kur kontaktoi me prifterit krishter dhe me rabinat jehudi, ata ia përshkruajtën në këtë formë pejgamberin e Allahut. Thanë se në mes të dy shpatullave patjetër ta ketë një pjesë si të ngritur e cila konsiderohet vula e pejgamberisë të këtij njeriu. Andaj edhe Selmani radiallahu anhu kur ardhë në Medine u mundua që t'ja sheh këtë vulë të pejgamberisë, pejgamberit Allahut, dhe pejgamberi
u ngrit dhe ja shpalosi atë në mënyrë që Selmani të bindet se ky është me të vërtet pejgamber i Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe pse pejgamberi alayhis salam pra jetoi në një moshë që arriti moshën 60 vjeçare dhe kur vdiq i kishte 63 vjet. Edhe pse pejgamberi alayhis salam jetoi në këtë moshë, flokët dhe mjekra e tij nuk janë thinjur. Pra i kishte flokët e zeza dhe mjekrën e zez dhe nuk janë thinjur ato. Enesi radiallahu anhu thot, nuk kam numruar në flokët dhe në mjekrën e pejgamberit a.s. më shumë se 14 kime të thinjura. Do me thonë, nuk ishte i thinjur edhe pse kishte arritur moshën e pleqërisë dhe ishte i fuqishëm në shtatë. Sa që si çdo ta përmendim tek trimria e tij, ishte i pari në front kundër armikut. Dhe në këtë rast pra e përmendëm se flokët dhe mjekra e tij, i cili padyshim se kishte mjekër dhe çdo pejgamber ka pas mjekër. Prej veçorive të gjithë pejgamberëve është se kanë pas mjekër. Pra flokët dhe mjekra e tij nuk kishin më shumë se 14 kime të thinjura apo të zbardhuara, të cilat kur i lyen të me vaj pejgamberi alayhis salam nuk dukeshin sepse ishin pak, sepse flokët dhe qimet e mjekrës janë në numër të madh dhe 14 në mesin e tyre nuk janë faktikisht nuk janë asgjë. Enesi radiallahu anhu tregon se prej veçorive karakteristikave të tij të pejgamberit alayhis salam është se shumë e donte parfumin sallallahu alaihi wasallam. Kishte dëshirë që prej tij të ndigjohej era e mirë, që të nuhatej era e mirë. Pejgamberi alayhis salam dëshironte pra që prej tij të nuhatej era e mirë, e jo era e keqe. Kujdesej pra për pamjen e tij dhe kujdesej për erën e cila dëgjohej prej tij. Enesi radiallahu anhu thot, pejgamberi alayhis salam e kishte një enë të veçant në shtëpinë e ti, në të cilën kishte parfum, dhe çdo herë kur dilte prej shtëpis, parfymosej, sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa, Abdullah ibn Omeri radiallahu anhu na tregon se pejgamberi alayhis salam e ka përmendur parfumin në fjalët e ti duke e lavdruar atë. Pejgamberi alayhis salam thot, tri gjëra të ofruara nuk është mirë që të refuzohen pra. Nëse të ofron dikush tre gjëra, këto tre gjëra nuk është mirë që ti refuzosh. Ato janë jastëkët. Nëse dikush pra në mezhlis, në ndëj, në tubim, të ofron një jastëk për të mbështetur, nuk është mirë që të refuzohet. Nuk e arsye që të refuzosh. Kjo ishte e para. E dyta është parfumi. Thot pejgamberi alayhis salam, parfumi nuk është mirë që të refuzohet, sepse ka erë të mirë, nuk të pengon, nuk e mban rënd, pra nuk ke arsye që të refuzosh parfumin. Dhe e treta është qumshti. Qumshti nuk ka arsye që të refuzohet, sepse të freskon dhe është një pije shumë e shëndetshme, pra është mbretresha e pijeve. Dhe po ashtu edhe qumshtin, pejgamberi alayhis salam e kishte shumë dëshirë dhe shumë e donte dhe e lavdronte, sepse është një prej ushqimeve më të shëndetshme. Aisha radiallahu anha, Aisha gruaja e pejgamberit alayhis salam dhe nëna e besimtarëve radiallahu anha, e përshkruan se si ka fol pejgamberi alayhis salam, mënyra se si është shprehur Muhamedi alayhi salatu wassalam, duke thënë i dërguari i Allahut nuk i recitonte fjalët shumë shpejt, nuk mundohej që të flasë sa më shpejt siç veproni ju. I ndante fjalin prej tjetrës, pra nuk nxitonte në të folurit e tij. E ndante fjalin prej tjetrës në mënyrë që të mbahej mend më mirë dhe të kuptohej më mirë tek ata që e dëgjojnë. Pra edhe të folurit e tij ishte në formën më të mirë sallallahu alaihi wasallam.
dhe kujdesej për atë që e dëgjon, ashtu siç i dëgjonte me respektin më të madh të gjithë ata që i drejtoheshin atij, po ashtu edhe të folurit e tij kur i drejtohej pra me bisedë të tjerëve, kujdesej që ata ta mbajnë mend fjalën e tij, që ata ta kuptojnë si duhet fjalën e tij, duke mos u nxituar në të folur dhe duke mos shpejtuar dhe disa herë madje edhe i përsëriste fjalët në mënyrë që të jetë sa më i kuptuar tek të tjerët. Po ashtu prej veçorive të Muhamedit alayhis salam është se i takonte njerëzit me buzëqeshje. Nuk ishte i mrolur dhe fytyrë mrolur para të tjerëve, po buzëqeshej. Kishte pra përhapte energji pozitive të këtë tjerët, e fuste gëzimin të këtë tjerët. Thot Abdullah ibn Harithi radiallahu anhu, askë nuk kam parë të busqesh më shumë se i dërguari i Allahut sallallahu aleyhi wasallam. Pra busqeshje me buz, e jo qeshje e tepruar, sepse ka dalim në mes të këtyre dy gjerave. Qeshja e tepruar nuk është e lavdruar, ndërsa buzqeshja para të tjerve është e lavdruar. Përderisa qeshja e tepruar e ul vlerën e njeriut, buzqeshja i jep pra e ngrit vlerën e ti dhe e tregon personalitetin pozitiv që e ka ai njeri. Kjo ishte pra në pikat shkurtra ajo se si dukej Peygamberi a.s. në fizikën dhe fizionomin e ti, në aspektin fizik. Pyetja e dytë që t'ja bëjmë vetës dhe shikuesve të ndershëm në këtë ligjerat është si sillej Peygamberi a.s. Si sillej, qëfar karakteri kishte ai, qëfar personaliteti kishte ai, pra duke të tërhequr vetën se kjo është në mënyrë të përgjithshme, sepse edhe e para, edhe e dyta kanë nevoj për ligjerata e ligjerata në mënyrë që të shtjelohet çdo detaj dhe çdo aspekt, po madje edhe në këtë rast nuk mundemi që t'ja japim hakun ashtu siç e meriton ky njeri i madh. Si sillej Peygamberi alayhi salam me njerëzit, çfar personaliteti kishte, çfar morali kishte në pika të shkurtra? Sa i përket bujarisë së tij, bujaria pra, e cila konsiderohet një ndër cilësitë më të larta njerëzore, kur njeriu nuk është egoist, po është bujar, atë të mirë që e ka për vete, u a dëshiron edhe të tjerëve. Peygamberi a.s. në këtë cilësi kishte arritur kulmin, bujaria e ti ishte në nivelin më të lartë të mundur, ishte njeriu më bujar, ai asnjëherë, përderisa kishte diçka në dorën e ti, në pronsin e ti, nuk e këthen të lipsin duar thatë. Ai që kërkon të kaji dhe kishte nevoj, asnjëherë nëse Peygamberi a.s. kishte mundësi dhe hapsirë çka ti jep ati, asnjëherë nuk e këthente duar thot. Ibn Abbasi radiallahu anhu, Abdullah ibn Abbasi radiallahu anhu, i cili është prej shokve më të daluar dhe më të ditur të Muhamedit a.s. dhe njëkosisht është djal i gjajaj të Peygamberit a.s. thot, i dërguar i Allahut ishte njeriu më bujar. Peygamberi a.s. ishte njeriu më bujar. A i thot, ako më bëhej më bujar, edhe më shumë i shtohej bujaria në Ramazan, kur e takon të Gjibrilin dhe e lexonin së bashku Kur'anin. Ky hadith pra, po na e përshkruan bujarin e Peygamberit a.s. e sidomos në muajin e shejt të Ramazanit, në të cilin i shtohej bujaria Peygamberit a.s. dhe bëhej edhe më bujar. Dhe në këtë moment, në këtë ditë të Ramazanit, na tregon Ibn Abbasi radiallahu anhu se vinte Gjibrili a.s. dhe e lexonin e përsërisnin Kur'anin së bashku, sepse Peygamberi a.s. nuk ka ditur shkrim lexim. Andaj vinte Gjibrili, Peygamberi a.s. e thoshte përmendësh Kur'anin dhe Gjibrili e mdëgjonte pra, i ipnin rëndësi librit të Allahut. Dhe kjo tregon se besimtari në Ramazan duhet të jep rëndësi këtyre dy gjërave.
E para është që të jetë bujar, të jepë njerëzve, të thirë njerëzit niftar, të ushqej të varfrit, të shtohet bujaria e ti. Dhe gjëja e dytë që duhet t'i kushtoj rëndësi besimtari pra në Ramazan, është që ta lexoj Kur'anin, t'i kushtoj rëndësi librit të Allahut i cili zbriti në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, dhe ta shtoj leximin pra e Kur'anit familjart. Kjo është shkurtimisht sa i përket bujarisë së tij. Butësia e tij, si ka qenë butësia e pejgamberit alayhis salam. Dhe me butësi e kemi për qëllim falja njerëzve në momentin kur ka mundësi që të hakmeret. Dhe kemi për qëllim mos të primi dhe mos të i kalimi i kufive në çaste hidhrimi dhe zemrimi të madh. Dhe po dishim se kjo veçori është e vështirë për të arritur pra, e mos të flasim për të arritur kulmin sa i përket asaj. Sepse shumë vështirë që njeriu në moment hidhrimi dhe në moment zemrimi të madh të mbroj vetveten nga të i kalimi i kufive. Zakonisht njerëzit kur hidhrohen shumë, kur zemrohen shumë, fillojnë të shajnë, të bërtasin, apo edhe të sulmojnë në formë fizike. Kjo nuk ndodhte me pejgamberin alayhis salam. Ai në momentin kur hidhrohej dhe zemrohej shumë, e kontrollonte veten dhe falte. Nuk sillej pra në mënyrë të ashpër. Si shembull konkret në lidhje me këtë, po e përmendim rastin kur erdh një beduin. Beduin quhet ai arab i cili nuk jeton në qytet, në vendbanim. Pra, mirë po shëtit në përshkretin, endacak, e ka tendën e ti dhe shëtit, prej andoj këndej, nuk jeton, pra nuk përqendrohet në një vend për jetes, mirë po endet, endacak. Dhe prej veçorive të këtyre njerëzve në kohën e pejgamberit a.s. është se ishin më të ashpër, apo mund të themi pra më pak të civilizuar. Ashpërsia ishte veçori cilësi e tyre. Njeri prej këtyre beduinve erdhi tek Muhamedi a.s. dhe e krehi pra prej mbas shpine, ja krehi teshën e ti në formë të fuqishme dhe të ashpër, derisa i la shenja në qafën e ti të ndërshme sallallahu aleyhi wasallam. Pra, ju skuq qafa e pejgamberit aleyhi wasallam nga krehja e fuqishme që ja bëri ky beduin, apo ky njeri i egër dhe i pa civilizuar. Pejgamberi alayhis salam nuk reagoi në mënyrë të keqe. U kthye në drejtim të tij dhe duke busqeshur i tha: "Çka dëshiron?" Tha: "Më jep pasuri prej asaj që të ka dhënë Allahu." Edhe këtë me ton të lartë të zërit, pra në formë urdhërore. "Më jep pasuri prej asaj që të ka dhënë Allahu." Pejgamberi alayhis salam i busqeshur dhe duke mos dal jashtë kontrollit të tij, ju tha shokëve të tij: "Jepni diçka këti njeriu sepse paska nevoj, pra paska nevoj të madhe për ndihmën ton." Paramendoni pra në çfarë rasti udhëheqësi i njerëzve, dikush po vin dhe po e kreh ashpër, e pos kësaj edhe po e urdhëron ashpër, ndërsa Muhamedi alayhis salam busqeshet dhe ja kthen këtë me të mirë. Kjo është cilësi e njerëzve të mdhej. Kjo është cilësi e trimave dhe burave të mdhej. Trim është ai i cili fal dhe e kontrollon hidhrimin e tij. Kjo është trimria dhe burëria më e madhe, që ta kontrolloj njeriu vetveten në rast hidhrimi dhe zemërimi. Dhe në këtë aspekt pejgamberi alayhis salam ishte njeriu më i madh. Nuk është i madh ai i cili i ndëshkon ata që janë më të ulët se ai për çdo fjalë dhe për çdo vepër. Nuk është i madh ai njeri dhe nuk mund të arrijë që ti përfitoj zemrat e njerëzve. Andaj për shkak të kësaj butësie që e kishte Muhamedi alayhis salam me njerëzit, arriti pra që ti përfitoj ata dhe zemrat e tyre. Sa i përket tolerancës së Muhamedit alayhis salam dhe faljes së tij, Aisha radiallahu anha
e tregon pra një gjë shumë interesante për pejgamberin alayhis salam. Ajo thot, pejgamberi alayhis salam asnjëherë nuk është hakmarur për vetveten e tij. Asnjëherë nuk e ka goditur dikënt për si hakmarje për vetveten e tij. Dhe thot nuk e ka goditur askënd për vetëse në luftë. Para mendo pra nivelin e lartë të tolerancës së Muhamedit alayhis salam. Sa që asnjëherë nuk hakmirej për vetveten e tij, po për hir të Allahut dhe për të ngritur fenë e Allahut, dhe asnjëherë nuk e ka goditur askënd, qoftë ai fëmijë, grua apo mashkull, nuk e ka goditur asnjëherë vetëm se gjatë luftës kur luftonte me armiqtë e tij. Sa i përket trimërisë së Muhamedit alayhis salam, a i kishte arritur në nivelin më të lartë, trimëria e ti ishte në nivelin më të lartë, edhe për këtë po e lëmë që të dëshmojnë dy bura dhe dy trima të cilët e njohën Muhamedin a.s. dhe po ashtu ushquajten me trimërin që e kishin vet ata. Njeri prej tyre është Aliu radiallahu anhu, Ali ibn Ebi Talibi radiallahu anhu, i cili thot, kur vështirsohej situata në luft, ne mbroheshim me pejgamberin alayhis salam dhe i pari që ishte në vijën e frontit kundër armikut ishte Muhamedi alayhis salatu wassalam. Pra kjo tregon trimrinë e madhe që e kishte pejgamberi i Allahut. Po ashtu edhe Bera ibn Azib radiallahu anhu apo El Bera ibn Malik, i cili po ashtu ishte trim i madh, e thot të njëjtën gjë. Kur vështirsohej situata në luftë, pejgamberi alayhis salam ishte në safin e parë, në rreshtin e parë kundër armikut. Dhe më trimi prej nesh, prej shokëve të tij, ishte ai që i afrohej pejgamberit alayhis salam. Dhe i cili ishte më afër Muhamedit alayhis salam, ai konsiderohej më trimi prej nesh. Kjo pra e tregon trimrinë e madhe të pejgamberit alayhis salam. Dhe cilësia tjetër me cilin do ta përmbyllim këtë ligjëratë është modestia e tij me njerëzit. Pa dyshim se pejgamberi alayhis salam ishte njeriu më modest, dhe edhe modestia është cilësi e njerëzve të mëdhej. Modestia me njerëzit, afërsia me njerëzit është cilësi e njerëzve të mëdhej, cilësi e personaliteteve të mëdha. Pejgamberi alayhis salam ishte i tillë, i kryente nevojat e njerëzve. Çdo kush që kishte nevojë për këshillën e tij apo për ndihmën e tij, pejgamberi alayhis salam i ndihmonte. Dhe çdo kush që e thëriste në ndej, pejgamberi alayhis salam përgjigjej, i përgjigjej ftesës, po edhe si kur të ishte njeriu më i varfër në atë vend. Nuk tregohej me ndëmdhej, si udhëheqësit e kohës së sodit, jo, ishte modest dhe i afërt me njerëzit. Andaj, këto janë cilësitë të mëdha të personalitetit të pejgamberit sallallahu alayhi wasallam. Ishte i afërt me të dobtit, me jetimët, me skamnorët, me të varfrit, i vizitonte të sëmurët, kur sëmurej ndonjë prej shokëve të tij, prej pasuesve të tij, e vizitonte, i jepte gajret, e këshillonte se si të sillej, madje edhe armiqtë e tij i vizitonte. Ndoshta ju e keni dëgjuar shembullin e atij fëmiju të vogël të cilin e vizitoi pejgamberi alayhis salam dhe ia përkujtoi që të bëhet musliman para vdekjes së tij, edhe pse babai i tij ishte jahudi, pra armiku i tij, edhe me ata sillej shumë mirë. Me kaq po e përfundojmë ligjëratën e sodit. Ngeleni të përshëndetur. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Allah يا ربي الله الله ومن قلبي اتوضى كده من ملها صلى الفجر ولفف مصر وحواليها الله الله على الازهر الله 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 اكبر ام الدنيا كمن واكتر لو قلت اوصفها انا مش هنصفها وكفيها الله الله